Në pyetja është, ç'shmojë në më konë musliman i mirë. Se s'mjaftar dini me thonë, unë jam musliman, elhamdulillah. Të na shumica njerëzve e njën vetën musliman një dhu, a je musliman qysh, si jam marë 5 vjetë kërë e kom pas njën bosë sunetu në qysh, kujtës e me suneti bëhot musliman njëri. Sa dorës më në ka po baba e më në musliman i madhë, me po piraki. Namaz nuk falë kur, zina bënë, këtë haramët i bënë, edhe hala kujton që i ka punë të mirë me Zotin e ti. Prandaj në një vëllai jam, dash më konë, në synë të Allahit i madhë, më zukëshër më rritë para njerëzve, më bo qeber para njerëzve, bo modest para njerëzve, rritë është Allah të arë. Mëso akida. Punën e parë që ta bana me marë një liber, në cilin kime mësu qa ka kuptimin fjallë la ilah ilallah Muhammed Rasulullah pëso besimin tëndë pëso shahadetin, kuptimin e saj kushtet e saj cilet jenë direket e këti dinit nisja prej sodit mësim pëso dinin veç me të ngu me vikend dhe vikend me ta një hoxë me ta tha një fjallë ka pe librin për cilin Allah i ka bo be se libri e i shkrum dhe Allah i ka bo bejnë, ta ka thonë nun, wal kalemi, wama e sturun, pasha kalemin dhe atë që shkruun. Lype ilmi, dhe nisja me një herë mas pari, para se më mësu, a o filan kretari qafir a jo, a o filan hoxha bidatqi a jo, a është filan sendi i qështu a qashtu, mas pari, mësu zotin tatë. Problemi i njerëzve që se ngojnë zotin e tyne është, që se dojmë Zotin e tyne sa duhet. Se me dasht Allahim sa duhet, e ngojnë Allahum tale. Qetëra me fjallë na që thaj, ma e dush Allahim, po i kopshin falë ati edhe lunë karriken, kujto se që shto duhet Allah tale. Namaz ka vakë të ogjë, shalë nje po përnoj moj se i badet o puna, i shalë la mas 14 vjetë, vim edhe na qëtë. E më nje e punë, e më Zotin e du, e më se ngoj kur gjanë e Zotin e du. Nuk o dash njënkë. Andaj, për me ngu Allahin du të me dasht, për me dasht Allahin du të me njoft. Ama Allah të ala për të thët, edhe një sad rubi jem, si të mëngon, kur s'ko me të plak, rudha s'ko me të qit, kur s'ko me të plod, gjumë s'ko në gjennet. Kur s'ki me punu, namaz mos s'ki me fal, agjerim s'ki me agjeru, as në qabe s'ka me të mënu me shku, që kena me bojë arabi, ka thonë me nejtë në përmindera dhe veç me bo muhabet, ku jebë vla, apo të kujtohë që u lotë shqipna me një vakë. Veç lafë kena me bojë në gjennet. Edhe të sfi Allah në azë dhe gjerë, veç me madhnu Allah të arë, nja përmendë emnin, edhe me na u kujtu, atë kujtohët ku na e shashin një ekran, atë kujtohët lo ku na e shashin shami, thëshin me pare i kanë vesh shami. Kanë mi kujtu këto muhabete, insha Allah në ditë kiamet. Kanë mi kujtu, edhe kanë mi bo lafë. E qëtër kush kam arë dhe kam ju bo hizmet, edhe kam e ti hekë rudhat, edhe dhe thanë, pejgamberit a.s. ahinjet në gjenet, ashinjet një plak, dhe pejgamberit a.s. plak ashin gjenet, e jëtë nëjë shumë të ngratë. Qysh arës, plak ashin gjenet, ja tha, plak ashin gjenet, se e reke me hin gjenet. Reglash Allahu, kret kam e të ndru, edhe me të lanë, formë, ma të heshme, edhe kime thonë, shumë të heshëm ke kriju, Allah, gjdo pazar, halama të heshëm ka me nabo, gjdo jatë, ka me nashtu, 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 nurën ala nurë, nurë dhe nurë. Edhe gjdo herë, sa e të thejemi në shpite gratë, Allah, në i bëftë edhe ato më këtë gjennet, kanë mi thonë gratë burave të vetë, kanë mi thonë, mërë diqka ma frajera i një këthy, ma të heshëm i një këthy, e këta kanë mi thonë mërë edhe neve, për na doke një diqka ma të heshme se që u lapë kur dole për shpisë. Allah jo e shërë, e neve sot që që kemi gratë tona, kur dalin së ka gratë tona, du të mi thonë burri dhe fëmija, mami, ku përshkon mami, si qatë herë e lujet mami, ku përshkon e gru, se gruja zdi për burë mu e shu, për së ka këtë du të mu e shu. Dhe nëse që ti që e ka në gjennet mu e shu, ajo shkon ju e shu të së ka këtë,
edhe qet parfym, edhe ka thënë bejë mesam një gru që qet parfym edhe del sokak, e ka gjunahin e zinaqarkës të Resulullah s.a.s. Nëse që ti gjenetis, mjarë, era, parfym, shkon ja ban aty në sokakit që kur si binë se ishda Allah e të thëtë që të qënë ku jemonet. E Allahu Teala i tha këti robit o robit jabë nëse më gënë, hem ko me të bo ma tri, hem ma të forë, gjumë s'ka, hem riskim, kur s'ko me të analë. Që ka do shpirë ti ko me dhonë, po ti kom pregadit do sërë në që synis një ka ponë këtë dë njo, veshis një ka njëse, kur kusë ti ka lëzën ato, asë mendë s'ka me të ra, që kom pregadit unë anena, se e kom dërtu gjenetin me durët e mija. Gjdo heshi në gjenet, Allahi që ti, që ta, që e ndreqin me durët e tia. E ja shkrujti mesajin mësë më luj, mësë më ashtrëm atë shejtanin, sa e të ka qitë njëherë për gjenetit. Nëse e ngon zotin tëndë, e se ngon shejtanin e malkum, halamat mira ko me dhonë se që e kanë herën e parë, edhe ko me ta pregadit unë me durët e mi. Ndit kja meti kur të njallë Allahi e ka bon një bazen për me të bu u metin e Muhammed a.s. Haudin. Edhe Allah Ta'ala e ka bo një muj dit gat, një muj dit gjan me hec, është malsia e ti. Edhe është ma jamel se shërbeti, ma i barë se bora, ka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kush pi pra ti ujt ma se rok etja, të më thonë, i shymet zjarë me gjehnamet edhe s'himën gjehnam. E atë dit, kanë mu mlet kretë, edhe që kujgjema, Allah ja rabin atë të bëfë që tu, ja rabin. Na qenë qatë vend. Mirë po jo gjdo njani që më rinë qatë vend, pipre qatë i vendit. Kur e thirin, ku ama umeti Muhammed a.s. him rëndë në atë, në bi. Edhe him, edhe ka sahana, tasat, ujt, me pi, sa yët që kanë qije, janë pre arit edhe argjendit, taltanit. Ka thë bëja mësëm, ku shpin tasë, të arin këtë dynja, se shetë tasin arit në dynja. Kush e përdor altanin, unos brehojtë së ne heke, se vredë vëllaj gruja që 23 vete kom unosën në gisht. Mërë Allah ka thë bëja mësëm, kush e vesh këtë dynja, se vesh në dynja, na falë bëj shalë Allah, po gruja s'ma falë, ma shumë i tu të të gruzë Allah. Sinceriteti që është me Allah, me gru në shumë i si qëtë, me Allah, na falë shalë Allah. E me tas, ta bin edhe të thëjnë ku janë ata që një muin vjetë s'kan hangër dhe s'kan pi gjatë ditëve të Ramazonit, hajde dhe pi që tash, kena mja ushujmë aty në etja, hajde në këto. Ku janë ata që thënë Muhammadur Rasulullah dhe ngunë pejgamberin a.s. i nështru në lojt edhe ngunë Rasulullah, hajde një ata në të vinë këto në mjë dhanë edhe vinë rëndë musliman edhe hiq mësë të të setësosët se na bëjmë hygjim, borë papapasë mësë pësosët. Nuk sosët. Mërë bëha ki s'ka sahana, plët ka me pas tasë. Sa yjet në qilë. Mirë për kër ti vinë, do vinë edhe ata në merend, hajtë mësë popim edhe na, vinë me laqët edhe thënë, ja, ju s'ka me ardhë, ju knene, na levo krukë, në të majtë ka gjenemi. Të majtë, Muhammed Ali Salatu e Salam i nxë, qësh i nxë Resulullah së Salam i metin e ti? Mingu këta nacionalistat tonë, thot i shkru në balë shqiptari i shkru në atyne. Kur kujzë i shkru në, kur gjonë balë ditë kiametit. As i shina e ka sytë e ma vitë atë zi, e ka rështë zi, e ka të ma vitë si. Heç kur gjonë si shinë. Atë ditë e ka se cili që i karonë sejtë dhe Allahet një balë në balë e ka, një shajnë balë e ka. Në basë që e sejtës në gjejë Allahet, pegamera lisatë sëra. Që ta juve, inshallah, Allah, ju bërë më ju në gjotë Resulullah s.a.s. Ja Rabbi, Allah, në bëhë për atyne që në nxerë Resulullah s.a.s. Që kjo seshde ju uj është vullë në ditë kiametit për me hinëran me pi uj. Edhe me rrujt për i zemë gjenhamit, se Allah i se djekat balë që i kara o seshde Allah ta. Allah i se djekat balë. Mirë po, nxerë Resulullah s.a.s. edhe thotë, ku pi qëni që ta jemë të metit tërë, ku pi qëni? A një pëse s'ka pa, ka me të njoftë Resulullah s.a.s. Allah i nga ta koftë me ta. Kupi qëni këta, këta jenë të metit tëmë, kupi qëni
I thajnë pejgamberit alej salatu e selam, ja Rasul Allah, ti nuk e din ma ahdëthu ba'dëk, qarë bidate kanë bo mas te e këta njës, ti se den që ata kanë të lovi dinin këta. Qyshu ka te e këtyre kanë punu me do të shtata me do mesire që ti kanë bo për mas te e. Atëherë thotë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suhqën suhqa, që ka kuptimin bodën boda, largonni këta, ta se kanë ngu pejgamberin Allah e ta. Së kanë gu, merë një, ekne, s'ka ujë për këtë. Pandaj tjeshtë se qëtë me Zotin tënë dhe me pejgamerin tënë, se në ditë kja metit kur të vjenë atjene e këqyrë qërën tënë dhe të Resulullahi, që ka që ka pas pejgamerin e sëram mjekë, kur ka kënu kuron, ju ka dridhë, ka për mas, këqyrë më të mirë që shkime danë pas qyre para Resulullahi sëllam. Këqyrë. A bëdush mi pëngja kryetarit Zvicrës, a mi pëngja Resulullahi sëllam. Ma të mirë me ka pëtë dë Mënohë më ka një sjallë që ma ta që i ki në gjami, se i ki i këshin në gjennet, inshallah. Për mos më marru para ti në ditë kiametit, mëse përmend për të keqë. Se të merë vesh në ditë kiametit, se shpallosën qitapet. Mëse përmend, se kur të shpallosën qitapet, këtë dynjohën e kam ngu gjunahët tonë. E mëse e përmend për të keqë, se bovaki është këshin jytë në gjennet, qështë kemi akqyë fëtyrë?